Në fakt, një gjë e mirë nga e gjithë kjo të paktën për Shqipërinë. Le të ndalemi pak në këtë moment për ta bërë edhe atë përmbledhjen që tha më herët të dëmeve, jo vetëm të shërbimeve të vonuara, të dëmit ekonomik që ndoshta mund të dojë ditë që të përllogaritet i tërë. Çfarë dëme është të tjera mund të ketë shkaktuar, qoftë edhe te besimi i qytetarëve në sisteme të tilla? Besimi sigurisht nuk fundet tek ne që jemi pjesë e stafeve teknike, pra që kemi dhe një uri teknike, imagjino se sa nuk fundet pasaj tek personat të cilët nuk kanë një uri teknike dhe që fillojnë dhe përsërisin, atë është një shprehje vjetër ku ka si lapsi, pra sa mirë që ishin dikur që ne punonim me lapse letër. Sigurisht, është e qartë që ne nuk do të kemi më kurrë të tim mbrapa tek lapsi dhe letra. Ato shërbime që ne sot shfrytëzojmë do të ishin të pamundura pra me ato teknika, pra ka ardhur diçka e cila ka ardhur me teknologjinë dhe ne i shfrytëzojmë ato shërbime dhe i marrim të mirë edhe këto shërbimeve. Ajo që duhet kuptojmë është që të gjithë ata që janë sidomos në skuadrat vendimarse, pra në pjesë e stafit vendimarse të kompanive të rëndësishme, të institucionit të rëndësishme, shumë rrallë, duhet të kuptojnë që asë një sistem nuk është tërsisht i sigur dhe nëse ti fut pra të gjitha vezet në një shport, sa dojë sigur të e ka e shporta nëse bje ata të të kështu që gjithmonë duhet kemi mënyra dhe duhet vazhdojmë të mënyra për mënyra të dytësore të cilat ne i përdorim pra për të pasur sisteme të dubluara. Kjo përkthehet në kosto sigurisht dhe pastaj janë të tjera diskutime që hyjnë për të parë se deri ku të shkohet me investimet e kështu me radhë. Pra këto janë mësimet që nxorëm nga këtë ditë e sotme që shqetësojnë mbar botën. Që... Sigurisht, sidomos stafe teknike kanë dhënë një mësim goxha të madh dhe jam i sigurt që gjithë në mendjen e tyre kanë filluar të krijojnë atë projektin se si sistemin e tyre do ta bëjnë sa më pak të prekshëm nga gjërat e tilla. Por patjetër ndoshta edhe të mendojnë për alternativa të ndryshme në mënyrë që të mbulojnë problemet e njërit apo tjetrit sistem. Unë ju falenderoj shumë që gjetët kohën, pavarësisht faktit që jeni në aeroport, nuk do doja t'ju mbaja më gjatë, mos bëhemi ne shkaktarë që mund të humbasësh ndonjë avion.